duat kthem edhe një herë tek ajo që that për filmin, that filmi i vetëm. Vetëm ai film është bërë për Skënderbeu, nuk ka një film tjetër. Me sa di unë nuk kam studiuar filmat, por filmat që janë shfaqur në Amerikë për Skënderbeu, është vetëm filmi që është prodhuar nga rusët në Shqipëri dhe është shfaqur në shumë kinema në shumë qytete të Shtetit të Bashkuar të Amerikës nga viti 54 deri në vitin 1968. Pse ai film është shfaqur në Amerikë? Filmi është shfaqur në Amerikë në shumë vende, në shumë qytete, në shumë kinema. Unë kam ledhur të gjitha reklamat asaj kohe, të gjitha çfarë shkon për filmin atë kohë në gazeta, reklama, pavarësisht sepse në Shqipëri ndoshta nuk njihet kjo. Po, nuk e din të fakt. Nuk e din që filmi u prodhua në Shqipëri, një film shqiptar rus, ruso shqiptar më së shumti, dhe ky film është shfaqur shumë thoni unë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, me titra anglisht beso. Është shfaqur, nuk mund ta them numrin e plot, pasi nuk jam përgatitur për këtë, por është shfaqur për rreth 12 vjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York, në Connecticut, në New Jersey, dhe ndoshta edhe vende tjera. Unë kam gjitha materialet, i kam mbledhur për arsye studimore të mëvojshme. Sa interesante, shumë interesante. Bota është ndryshe nga ç'e dinim ne. Ndërkohë, dhe ju thoni që është vetëm ai film. Fakt kjo është e çuditshme, si ka mundësi që me një personazh të tillë është bërë vetëm një film, Dhe ai nga rusët. Ka pasur një përpjekje tjetër për të nga Hollywoodi për të vënë Skënderbeu në skenë, por aktualisht kanë qenë pa suksesshme. Arsyeja është ndoshta nuk ka pasur edhe një shtytje nga autor shqiptar, për ta bërë më të njohur. Do të them diçka që shumë nga këto drama që janë vënë në skenë kanë ngelur në arkiva, janë të vdekur. Askush nuk i ka shkruar që mund t'i kërkoj. Ka shumë ambasada që janë për shembull në vendet, ata kanë pas mundësi më të madhe. Se jo gjithë qytetarët kanë mundësi për shembull që të shkojnë për arkiva në Amerikë, në Angli, por ka përfaqësitë tona kanë atashe kulturor, kanë nëmpunës, kanë më të lehtë për të shkuar në arkiva. Por deri tash kjo nuk ka ndodhur. Ndoshta nuk është puna atyre, por mendoj që për ta bërë historinë e Skënderbeut, letërsinë e Skënderbeut më të dukur, më të njohur, duhet bëhet diçka më tepër. Ndoshta nga Akademia e Shkencave, ndoshta nga institutet që janë atje, por aktualisht kjo është lënë amatorëve. Njerëz që për shembull studiues që e bëjnë vetëm për interesat e tyre personale. Por nuk ka një punë më të organizuar. Të organizuar.